Mirëmbrëma dhe mirë se ardhët në magazinën informative 21 Live News. Vendi ynë është lëkundur nga një tërmet prej 5.2 shkallë të Richterit, epiqendra e cilit ishte në Malë të Zi afër kufirit me Kosovën. Në Institutin Sismologjik të Kosovës së thonë se nuk është raportuar për dëme. Në orën 11:45 minuta, si pas kohës lokale, rafshi i Dugagjinit, një pjesë Drenicës, por edhe Prishtina, u lëkundën nga tërmeti me shkallë të Richterit 5.2, epiqendra e cilit ishte në Malë të Zi. Epiqendra është 64 km në lindjet të Podgoricës dhe 25-30 km është në perëndim të Pejës. Deri më tani nuk kemi diçka të dhona për dëme, sepse 25 km nuk është aqpimi i gjatë për dame, me një magnitud 5.2, por dhe i tani nuk kemi të shka kështu të dona nga regjoni, apo nga ropshtë të vazhjimit që ka të shka të tëme. Të qita në tërtesat që janë në të larta, dhe ka të larta e ka në gjuhë shumë, ka në ndihë shumë një të vetë, sepse ka qenë një tërmet me një fuqi 5.2 shkatërtet, ku lëhët një energi shumë e madhe dhe ndanë një pjesë të tokës, por një shkakton një qarja, por një shkutje tektonike dhe ajo elkund të regionin. Pas tërmetit 5.2 shkallë të Richterit në Institutin Seismologjik të Kosovës, u regjistruan edhe 15 goditje të tjera me shkallë më të ulët të Richterit. Po ndodhe edhe tërmeti 5.2, nga i tërmet të mund kemi pas dikuna për 15 goditje, nga 2.8 shkallë të Richterit dhe 4 shkallë të Richterit. Këta shtëpunia që ndodhe një 5 goditje, afër e epiqendrës goditjes. Lëkundje nga tërmeti me 5.2 shkallë të Richterit kishte edhe në Shqipëri, Maqedoni dhe Serbi, ndërsa vetëm në Maqedonin juglindore nga 1 janari janë regjistruar 100 tërmete. Si pas Institutit Seismologjik të Kosovës, kjo dukuri do të vazhdoj deri në qëtsimin e plot të plakave tektonike, por se dridhjet do të jenë me intensitet shumë më të ulët. Në kohën kur janë shtuar presionet për ratifikimin e marrëveshjes për demarkacionin me Malin e Zi, si kusht për liberalizimin e vizave, kryeministri Aradina e thotë se deputetët janë ata që po e zvarrisin këtë çështje duke mos e marrë një vendim. Sipas kryeministrit, nuk mund të ketë një marrëveshje tjetër pa rrëzimin e marrëveshjes aktuale në kuvend. Kreu i qeverisë Aradina i bëri të ditur se vazhdon të mbajë qëndrim kundër edhe ndaj gjykatës speciale dhe formimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe. Kush është për? Pavarësisht se kryeministri Ramush Aradinaj e ka proceduar marrëveshjen për shënimin e kufirit me Malin e Zi në kuvend. Ai thotë se AK-ja nuk ka ndryshuar qëndrim lidhur me këtë marrëveshje. Sipas kreut të qeverisë, deputetët po i humbin kohë vendit duke mos marrur një vendim pro apo kundër demarkacionit për t'i hapur rrugë një zgjidhje tjetër. Unë mendoj që kam bërë kryet vetor, unë e kam çu para 9 ditë në parlament. Pra mirë është parlamenti me marrë vendim. I lutem. Shiko të kishin marrë vendim në dhjetor, për shkakun gjysë dhjetorit, sot ndoshta do të kishim një opsion. Po i hupim kohë Kosovës pa marrë vendim. Bindja ime është parlament, nuk është në rrugë, është demokraci, kushtetut, e drejt, një zgjedhur, votoni. Si votojnë, vazhdon procesi. Deri sa votojnë, vonohen. Aleanca për Armin e Kosovës ka votue kunder atëherë. Ka marrë pjesë në kundërshtim. Bashkë me Albinin, me Tatjet, që po i dënojnë sot. Nuk kemë ndërshu që drejmë, pëse e më pushtet, mendojmë që kemë bo mirë atëherë, edhe mendojmë që që ka pasë edhe ka Kosova njështë, që dinë me thonë jo. Kryeministri Haradina i tha se nuk ka ardhur në pushtet për t'ju përshtatur politikave të dikujt, por për të punuar në interes të vendit. Si pas kreu të qeverisë, Kosova nuk mund të i falë teritor as kujt për shkak të liberalizimit të vizave. Nuk ka me mujtë dikush me mi bo politikat, pos atyre që ju besoj për këtë vend. Pse, sepse nëse ne vetëm me përshtatje, kemi me përfundu vetëm si mone edhe kusurice, edhe kur s'kemi me mrita jo që duhet me qenë vendi pavarur, sovran që marri vendime që egzistojmë. Se nuk është këj vend me u trektue, sot për liberalizim, ne shëpë një temë tjetër, me qka ka me vetë në këtë Kosovë, nuk kemi arë duke trektu këtë vend direktu, kine parashysh, nuk bojnë këto konfromise, një liberalizimi ka me arë sështë dhejtë e jonja. Po jo me trupnu Kosovën vetë një dë vend, mi thonë bleje me teritarë.
kush e bledh me teritor liberalizimin pas qytetarët e Kosovës. Haradinaj tha se nuk e ka ndryshuar qëndrimin as për gjykatën speciale e as për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Speciale, për mua është situatë që s'ka ndryshuar kur edhe mos haroni një gjallë. Asë një pozicion politik, qëfar do pozicioni politik, nuk e kam trektu me post kryminisit. Alianca ka vot kunder, ka pas për gjykatën speciale dhe e ka, ka vot kunder për bashkinë e komunave serbe, versionin që e ka rëzu gjykata, ka vot kunder për dhomat e posaçma që ka përjetojmë këto. Këto komente, kryeministri Ramush Haradinaj i bëri gjatë vizites në komunën e Gjakoves, ku u pret nga kryetari kësaj komune, Ardian Gjini. Kryeministri Haradinaj me këtë rast theksoi se Gjakova ka perspektivë të sigurt me kryetarin Gjini, duke i ofruar atij mbështetjet e plotë të qeverisë. Ambasadori amerikan Greg Dellavi përmes një editoriali ka vlerësuar si parsore që leadershipi kosovar të heqë dorë nga iniciativa për zhbërjen e specialës. Së pari duhet të ndalet përpjekja e fshehtë për të ndryshuar apo anuluar ligjin që autorizon gjykatën speciale, ka shkruar diplomati amerikan në editorialin e publikuar në faqen zyrtare të ambasadës amerikane. Ai ritheksoi se kjo iniciativë mund të ketë pasoja për Kosovën. Minimi gjykatës, e cila është jetike për të sjellë drejtësi për viktimat e krimeve të luftës, do të kishte pasoja të thella për të ardhmen evropiane të Kosovës dhe për marrëdhënien e saj me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, thuhet në këtë editorial. Një raport i vlerësimit të 100 ditësh të punës të qeverisë Haradinaj i bërë nga grupi për studime juridike dhe politike, Instituti GAP dhe INDEP, nxjerr në pas se Haradinaj mori vendime të pamenduara, të pabazuara dhe jo ligjore. Që kur erdhi në krye të qeverisë më 9 shtator për 100 ditë pune, kryeministri Ramush Haradinaj mori një sër vendimesh të paligjshme dhe të politizuara, u vlerësua nga 3 organizata jo qeveritare. Ka shkarkuar Komisionin Shtetror për Shënjimin dhe Mirëmbajtjen e Kufirit Shtetor, i cili vendim është në kundërshtim me ligjin për kontrollin dhe mbikëqyrjen e kufirit shtetror dhe rregullore në saj mbështetëse. Së dyti, qeveria ka shkarkuar 10 nga 19 antarët e bordeve të ndërmarjeve publike, të cilët si pas raportit të Agjencisë kundër korupcionin ishin mbajtës të paligjshëm të detyres. Ekzistojnë dy arsye kryesore pse e bën këtë vendim të politizuar dhe që praktikon një zbatim të pjatshëm të ligjit. Së pari është kuvendi përgjegjës për shkarkimin e disa e antarëve të disa bordeve dhe jo qeveria. Përfaqësues të Institutit GAP, duke u bazuar në shtimin e ministrive dhe rritjen e numrit të zëvendës ministrave në vazhdimsi, thanë se qeveria e drejtuar nga Haradinaj hyn në kuadër të qeverive më të mëdha në Evropë. Krahasuar me qeverinë e fundit, në këtë mandat janë shtuar 2 ministri të reja, kurse janë shuar postet e 2 ministrave pa portofan, si dhe gati është dyfishuar numri zëvendës ministrave, numri të cilëve pritet të rritet më tutje. Kjo qeveri e madhe mund të llogaritet në mesin e qeverive më të mëdha në Evropë, pasi që është e përbërë nga 23 parti dhe një antar i pavarur. Kurse Drena Bazi nga INDEP-i vuri theksin tek diplomacia kosovare, derisa tha se i vetmi vendim pozitiv që erdhi gjatë këtij 100 ditëshi është njoja nga Madagaskari, vuri në pas siç tha dështimet e kësaj diplomacie. Kosova dhe diplomacia e saj ka dështuar gjithashtu në integrimin e Kosovës fatkeqësisht në organizata ndërkombëtare. Ne ende nuk kemi qasje në UNESCO, në Interpol, në OBT e në organizatat e tjera, siç dini kemi pasur një tërheqje të kandidimit për aplikimit në Interpol. Në këtë tryezë u quaj qesharake ngritja e pagave për kabinetin qeveritar, ndërsa në raportin e vlerësimit të 100 ditëve të qeverisë, grupi për studime juridike dhe politike, Instituti GAP dhe INDEP, po ashtu vunë dukje se vendimi i qeverisë për faljen e borxhit të ambalazhuesve të ujit është i paligjshëm, ashtu sikur se edhe vendimi për kompensimin e familjeve të përfshirëve në rastin e Kumanovës. Pas Visar Ymerit, i cili të martën dha dorëheqje nga pozita e kryetarit të partisë, sot ka dhënë dorëheqje nga gjitha pozitat edhe Dardan Sejdiu. Ai ka dhënë dorëheqje nga pozita nën kryetarit të vetëvendosjes, antarit të këshillit të përgjithshëm dhe antarit të kryesisë. Por Sejdiu vazhdon të mbetet deputet i vetëvendosjes në Kuvendin e Kosovës. Ndërkohë sot është mbledhur edhe kryesia e lëvizjes vetëvendosje, cila diskutoi për zhvillimet në parti.
Bledhja e kryesisë së vetëvendosjes përfundoi pas rreth 5 orësh diskutimi pa pranim të mediave. Për ecurinë e mbledhjes u prononcuan shefi i grupit parlamentar të vetëvendosjes Glau Konjufsa dhe nënkryetarja e kësaj partie Fatmir Kollçaku. Unë mendoj që për gjitha mos pajtimet apo dallimet në diskutime që i kemi nuk janë të arsyeshme dorëheqjet nga vetëvendosja. Unë nuk mendoj që i bën mirë njeriu vetëvendosjes dhe i ndihmon duke dhënë dorëheqje. Tu bëhet fjalë për disa dorëheqje nga poste drejtuese, por duhet qartësohet jo nga lëvizja vetëvendosje në një, dhe ne si kryesi kemi marrë shëndrim që me gjithë këta, sepse e kaluara është na lidh shumë atë përse që mund kemi mos pajtime, të bisedojmë, të ftojmë bashkë që këtu do të thotë ne nuk i kemi planuar ato dorëheqje sepse mendojmë që duhet bisedojmë sërish me secilin veç e veç, duke e vlerësuar lart kontributin e secilit deri tani në lëvizje. Konjufsa tha se në këtë mbledhje diskutuan edhe për çështje të tjera aktuale në vend, përfshirë dhe nismën për shfuqizimin e ligjit për gjykatën speciale. Unë kam pas një takim në fund të dhjetorit me përfaqësuesit e Aleancës Nismës dhe të PDK-s. Kam qenë i ftuar nga ta që të ma shpjegojnë se si do të shkoj përpjekja e tyre për shfuqizimin e gjykatës speciale. Unë i kam dëgjuar me kujdes, sepse janë dashur ato qëndrimet të tyre, lëvizjes vetëvendosje që ti di në mënyrë se si të veprojnë më tutje. Pra ju endi nuk dini ato të votoni pro zhbërjes apo jo? Endi nuk keni si përcaktuar? Jo, ne jemi kundër, mirë po për modalitetet jemi duke i formuluar se si do tjetë faktikisht kjo kërkes e lëvizjes vetëvendosje, me qenë se qështja nuk është ta që thjesht, ta keni parasysh. Kemi të bëjmë me nën kushtetus të gjykatës speciale. Nuk është gjykata speciale vetëm letë që shfuqizohet. Në anën tjetër mund të kemi një situatë shumë të ndërlikuar, kur pastaj për akt akuzat cilat ngriten nga gjykata, marrin masa institucionet ndërkombëtare, që është KFOR-i apo EULEX-i, mekanizmat të cilët janë këtu në Kosovë. Nëse nuk veprojnë mekanizmat vendore, atër mund të krijohet një situatë ndërlikuar të cilën ne përpara se të ndodhim me aty do të analizojmë me vëmendje. Kjo ishte mbledhja e parë e kryesisë së vetëvendosjes në vitin e ri pas përplasjeve brenda partiake. Kryeministri Ramush Radinaj ka folur për pushimet dimrore në Zvicër, cilat në media u përfolën si pushime super luksoze. Radinaj tha se pushimin dimror në Zvicër e ka paguar me para të veta dhe i ka kushtuar vetëm 7.000 euro. Kryeministri ka theksuar se ka para dhe për 2 a 3 pushime, por se nuk ka kohë. Portali Insiderit dje raportoj se Kryeministri Radinaj ka bërë pushime në qendrën më të shtrejnët të skimit në Zvicër, ku ka shpenzuar rreth 80.000 euro për 9 ditë pretendime, këto cilat sot kryeministri i hodhi poshtë. Kabinetit qeveritar i ushtua edhe një zëvendës ministër, ekspert i sigurisë që dikur ishte deputet i AK-s, Burim Ramadani është emruar zëvendës ministër në ministrinë e FSK-s. Ramadani është zëvendës ministri 72 në qeverinë Haradinaj. Ndërsa një zëvendës i Haradinajt, ai nga komunitetit serb, Dalibor Jeftić, ka thënë për Zërin Amerikës e lista serbe nuk do të votoj për transformimin e FSK-s në forcë të armatosur. Zëvendës kryeministri Jeftić ka theksuar se lista serbe ka qëndrim shumë të qartë për atë që po quhet formimi ushtrisë së Kosovës. Ne nuk do të votojmë për formimin e ushtrisë së Kosovës, ka thënë Jeftić. Ministria Shëndetësisë do t'i përfitoj 1.1 milion euro nga shteti japonez. Nisma për lidhjen e marveshjes me qeverin japonez o aprovua sot në qeverin e Kosovës. Këto mjete do të shfrytëzohen për blerin e pajisjeve mjekësore, ka bërë të ditur Ministri Shëndetësisë Uran Ismaili. Sindikata e shërbimit civil të Kosovës kërkon ngritjen e pagave të shërbyesve civil. Kjo sindikati kërkon qeverisë që pagat e shërbyesve civil të nivelizohen me sektorët tjerë, nga se siç thuhet shërbyesit civil janë më të diskriminuarit për sa i përket pagave. Pas një kontrolli në fshatin Marec dhe Matiçan të komunës së Prishtinës, policia ka konfiskuar
27 kg marihuanë, një sasi municioni, 8 telefona, 2.725 euro, 100 dinar të Serbisë dhe 3 vetura. Gjatë operacionit policor janë arrestuar 6 të dyshuar, cilët janë dërguar në qendrën e mbajtjes. Mbi 10 milion euro i kanë kushtuar buxhetit Kosovës organizimi i dy palë zgjedhjeve brenda një viti, ku për zgjedhjet e jashtëzakonshme për kuvendin e Kosovës janë shpenzuar 4 milion euro. Nga KQZ-ja bëjnë të ditur se ende nuk është përmbyllur raporti për koston e përgjithshme të këtyre zgjedhjeve. Dy palë zgjedhje gjatë vitit të kaluar, buxhetit të vendit i kanë kushtuar afro 10 milion euro. Nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve bëjnë të ditur se zgjedhjet lokale për shkak të balotazhit kishin një kosto më të lartë. Në bazë të raportit, kostoja e përgjithshme për organizimin e zgjedhjeve të parakoshme për kuvendin e Republikës së Kosovës, të cilat janë mbajtur në qershor të vitit 2017, në total ka qenë 4 milion euro, ndërsa lidhur me koston e zgjedhjeve lokale të vitit 2017, akoma nuk është përmbyllur hartimi i raportit për të ditur koston e përgjithshme të këtyre zgjedhjeve. Për këto zgjedhje, në ligjin për buxhetin e vitit 2017, pra për zgjedhjet lokale, kanë qenë të planifikuara 6.1 milion euro, por me gjithë këtë, duhet të presim përfundimin e këti raporti për të ditur sakt se sa janë shpenzuar nga këto mjetët të planifikuara. Organizatat që meren me monitorimin e zgjedhjeve, nga na tjetër, thonë se mbajtja e dy palë zgjedhjeve brënda një viti e dëmton buxhetin edhe ashtu të varfër të Kosovës. Nëse lëvarisim prej vjetorit vitit kalum dhe deri me vjetorin e këti viti, janë mbajt në Kosovë 6 parë zgjedhje. Dy randët votimit për zgjedhjet jashtëzakonshme në Drenas, zgjedhjet parlamentare, dy randët votimit për zgjedhjet lokale dhe një rivotim në Istog, që është një kosto jashtëzakonisht e lartë për një buxhet varfër në cilin e ka Kosova. Dhe për më tepër, kur këto shpenzime po shkaktohen për shkak të papërgjegjësisë klasës politike në Kosovë, cilëtë për shkak të llogarive, cilat i kanë ato momente, i prishin koalicionet qeverisë dhe kështu shkaktojnë zgjedhjet e jashtëzakonshme. Po ne si organizatë kemi bën monitorimin e zgjedhjeve së bashku me organizatën DE Plus dhe ajo që kemi po natyrisht që organizimi i zgjedhjeve ka koston e vet. Natyrisht që dy palë zgjedhje ngarkojnë buxhetin dhe në kushte normale kjo nuk do duhet të ndodhte. Një prodhon të jashtëzakonshme siç ka ndodhur te ne kanë bërë që me organizu dy palë zgjedhje në të njëjtën kohë, do të thotë në të njëjtin vit dhe natyrisht që kjo ka koston e vet, cila dëmton linjat e planifikimit, do të thotë që janë planifikuar për shpenzime të tjera. Vërejtje kishte edhe për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve se përket shpenzimeve për edukimin e votuazve. Zgjedhjet e jashtëzakonshme parlamentare u mbajtën me 11 qershor, ndërsa me 22 tetor është mbajtur edhe raundi i parë për zgjedhjet lokale për kryetarë të komunave. Zgjedhjet për raundin e dytë janë mbajtur me 19 nëntor, ndërsa rivotimi në Istog është mbajtur me 17 dhjetor. Masat e reja fiskale të ndërmarra nga Ministria e Financave që kanë hyrë në fuqi nga janari do të ndikojnë në krijimin e kushteve më të mira për prodhuesit vendore, sidomos në fuqizimin e sektorit privat. Kështu tha Ministri i Financave Bedri Hamza pas takimit me kryetaret e udhave ekonomike kosovare amerikane dhe të klubit të prodhuesve kosovar. Bizneset në Kosovë nuk do të paguajnë tatimin mbi vlerën e shtuar, ende pa e shitur mallin e tyre, pasi nga 1 janari këti viti ka filluar implementimi i politikave të reja fiskale dhe pagesa e të VSH-s nuk do të bëhet në kufi. Fillimi i zbatimit të kësaj marveshje ishte arsyeja që Ministri i Financave Bedri Hamza u takua me Safet Gërxhalion, kryetarin e odës ekonomike të Kosovës, atë të odës amerikane Arjan Zeka dhe të klubit të prodhuesve Asrit Panxha. Ne presim që këto vendime të implementohen pa asnjë vështërsi. Qëllimi jonë është që të krijojmë kushte, të krijojmë ambient që bartë si rritjes ekonomike të jetë sektorit privat. Dhe këto vendime që kanë të bëjnë me lirimin prej tatimit të doganës, të lëndëve të para, të linjeve të prodhimit, pajisjeve të IT-së, pastaj vendimi tjetër që ka të bëjë me lirimin nga tatimi i akcizës për gjitha lëndë ndjekse. Përfaqësuesit e komunitetit të biznesit u shprehen të kënaqur me fillimin e zbatimit të pakosë së re fiskale. Kjo sot që e promovoj
Ministri i Financave me bashkëpunëtor është një realitet, është diçka që është në funksion të zhvillimit, është diçka që është në mbështetje të sektorit privat dhe mbi të gjitha lehtësira për sektorin prodhues. Besoj që e tëra kjo do të jetë një përparësi psikologjike që në rend part të ndahet agjenda politike dominante në Kosovë në atë ekonomike dhe sot çka jemi duke promovuar me mbështetje të ministrit është vërtet që të dëshmohet që prioritet duhet të jetë zhvillimi ekonomik i bazuar në fuqizim të sektorit privat. Tregues shumë i rëndësishëm i si themi në një vimësi ose një vazhdimësie të qeverisës në këtë vend, me qenë se po zbatohet një reformë që është nisur që nga viti 2013 me ligjin për mallrat e liruara nga detyrime doganore, ndryshimin e legjislacionit tatimor vitin 2015, e tutje që do të thotë që në këtë vend spaku në aspektin e zhvillimeve ekonomike dhe politikave fiskale ka një vimësi edhe se cila do të qeveri e cila vjen, qoftë ajo që është qeveri e re, respekton vendimet e qeverive të kaluara, edhe është një tregues mirë për investitorët e huaj. Kryetari i klubit të prodhuesve të Kosovës, Asrit Panca, tha se janë duke punuar në hartimin e një dokumenti që do të shërbej për stimulimin e eksportit. Për stimulimin e eksportit, sepse besojmë që rritja e eksportit. Zëvendës Kryeministri Kosovës Fatmir Limaj gjatë një vizite që i bëri sot Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës, tha se qeveria e Kosovës është e gatshme të ofrojë kushte për fuqizimin intelektual dhe shkencor të Kosovës. Pas një takimi me dyert të mbyllura për media me kryetarin e Akademisë së Shkencave dhe të Arteve të Kosovës në gjatë etaci, zëvendës kryeministri Fatmir Limaj ka bërë të ditur për gatishmërinë e institucioneve të Kosovës për të dhënë mbështetje të plotë për akademinë. Do në shpreha dhe edhe mbështetje në kryeministit Aredina që ne jemi të gatshëm që të mbështesim këtë institucion. Për çka do që na kërkohet nga shteti, që akademia të ketë gjitha kushtet edhe para kushtet për të kryer misionin e tyre të shajt në forcimin dhe fuqizimin intelektual e shkencor të Republikës së Kosovës. Limaj po ashtu është angazhuar për një bashkëpunim më të madh mes të Akademisë dhe Ministrisë së Arsimit të Shkencës dhe të Teknologjisë, ndërsa kryetari i Akademisë së Shkencave dhe të Arteve të Kosovës, Nexhat Edaci, ka thënë se ky takim ka pasur karakter substancial për të bashkëpunim në mes të akademisë dhe qeverisë, i cili sipas tij po jep rezultate pozitive. Një gjë është e sinqertë dhe e vërtetë. Kjo vizitë ka qenë me karakter substancial të bashkëpunimit. Dhe kjo akademi si institucioni madhor ose më i lartë i kombit dhe i shtetit është në funksion të çdo kërkese të një qeverie që mton me qenë me dhënë rezultate pozitive. Me këtë rast, kryetari i Akademisë së Shkencave dhe të Arteve të Kosovës, Nexhat Edaci, po ashtu ka folur edhe për raportet me Akademinë e Shkencave dhe të Arteve të Shqipërisë, të cilën e ka cilësuar si një bashkëpunim të ngrohtë. Viti 2017 u karakterizua si vit në cilën shteti filloi të kompenzoj pas 20 vitesh gratë dhënuara gjatë luftës së fundit në Kosovë. Qeveria e Kosovës ndau 200.000 euro për këtë kategori të shoqërisë, por që për vitet e ardhshme pritet që kjo shumë të rritet. Kuvendi i Kosovës në vitin 2014 kishte miratuar ligjin që mbron gratë dhënuara gjatë luftës, viktimat civile të luftës dhe familjet e tyre. Në mbledhjen e qeverisë 22 shtatorit u miratua vendimi për dhënjën e 200.000 eurove për mbështetjen e shoqatave që merren me viktima të dhunës seksuale të luftës në Kosovë. Në përkrojet kërkesës të juaj, me qëllim që të ndihmohet kategorisë më të ndihshme në shoqëri për gratë të dhunura, ne propozojmë që nga rezerva e paparashikuar e qeverisë, ojë qëve të cilat merën me këtë qështje, në mënyrë proporcionale të ndohan shuma prej 200.000 eurove. Ne tani kemi një vakum të kryum me ndërprerjen e mandatit Komisionit para prak, po përmbushim një obligim ligjor. Këtë vendim e mirë pritën edhe shoqatat e grave të dhunuara, edhe pse thonë që ka qenë i vonuar. U dashtën 14 vite s'pari për me njoftë si kategori edhe për me adaptu ligjin, për me amandamentu ligjin edhe me njoftë si kategori si viktim të luftës. Pastaj pas viti 2014 u dashtën gati edhe 4 vite tjera që zbatimi i ligjit fillojnë praktikë.
Për vitin 2018 janë paraparë 1 milion euro për pensionet e kategorisë grave të dhunuara gjatë luftës, derisa për vitin 2019 dhe 2020 nga 800.000 euro. Pritet që Komisioni Qeveritar për pranimin dhe verifikimin e statusit të viktimave të dhunës seksuale të filloj së shpejti. Na jemi të prirur me besu që do të bëhet, po normalisht derisa nuk bëhet shpallja e datës zyrtare, kur fillon aplikacioni, ne nuk mund thomë që aplikacioni do të fillojnë janar. Pra syse, në momentin që do të thiren viktima të aplikojnë për këtë status, do të caktohet një datë e saktë kur fillon aplikimi, do të caktohet mënyrat se si do të aplikot, ata në nuk e kemi, dhe në më thomë nuk është një datë zyrtare. Qeveria aktuale po ashtu ka kërkuar që në fillim të vitit 2018 të procedohet një projekt ligjiri në kuvend për gratë e dhunuara gjatë luftës. Edhe organizata Amnesty International në raportin e fundit ka vlerësuar se për viktimat e dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë ende nuk është vënë drejtësia. Ky raport vënë në dukje edhe faktin se deri më tash vetëm 4 serbi janë dënuar për dhunë seksuale para tribunalit të Hagës. Me qëllim të uljes numrit të aksidenteve, nga një janari ka hyrë në fuqi ligji i ri i trafikut të rrugor. Tani policia e trafikut në vend të ngjarjes mund të shqiptoj gjobë deri në 500 euro ndaj personave fizik dhe deri në 1000 euro për personat juridik. Për kundërvajtësit në trafik, krahas gjobës në tiket do të shqiptohen edhe pikat negative. Nëse bëni të kalim shpejtësia mbi dy fishin e lejuar, atëherë policia e Kosovës ta shetutje do t'ju dënoj me 500 euro gjob aty për aty, pashkuar rastin një gjykat fare. Madje mund të mbeteni edhe pa patent shofer nëse shkelja parashe në ndërmarrjen e masave mbrojtse. Masa dënimit nëse nuk respektohet drita e kuqe, do të thotë është 150 euro gjob, masa ndalesis është për 3 muj si dhe 3 pik negative, do të thotë. Çdo shofer që e bën këtë kundërvojtje mund të paguj, 150 euro mund të paguj mbrana 15 dite, 50% më lirë. Kurse mos ndalimit për 3 muj edhe 3 pik negative nuk hjeken. Do të apeloj edhe njëherë që të kenë kujdes të shtuar për shkak që gjobat janë jashtëzakonisht të mëdha dhe toleranca ndaj gjithë tyne kundërvajtje është zero. Do të thotë, do të mundohum në këtë vit zbashku me drejtorinë e përgjithshme që t'i ulim aksidentet, t'i ulim do të thotë aksidentet si dhe të kujdesemi për jetën e shqiptarëve si dhe rrjedhën e trafikut. Këto masa po ndërmirën pas rritjes së madhe dhe të vazhdueshme të vdekjeve në trafik. Rritja aksidenteve me fatalitet ka vënë në alarm si qeverinë ashtu edhe policinë, ndërkaq kjo masë nuk mund të tolerohet më. Ka ra shumë nivelli shpejtësis, me siguri janë vitesu për mes mjetet e informimit, sepse gjobot janë më të majme, dhe kjo është një prej arsye që ka ra shumë nivelli shpejtësis të qytetarë Kosovës. Do thotë këtu i shqiptohet një kundërvajtje 60 euro, mbrana 15 dite, nëse bën pagesë, në pagun vetëm 50% më lirë, do thotë pagun 30 euro. E pranoj që kumbohet shumë shpejt, gabimi është i jemi, sepse na gjithmonë ndodhë që gutëm pak ashtë, policia nuk është fajtore për këta, për vetëna shoferat jemi fajtore. Për këtë, në tarmën nuk do të ndodhë ma. Të dënuarit me ligjin e ri mund të ankohen pra një komisioni për vendosje që formohet nga institucionet varëse. Si pas ligjit, policia e Kosovës do të shqiptoj gjobat për personat fizik deri 500 euro, ndërsa për personat juridik deri në 1000 euro dhe jo si deri me tani kur policia ka shqiptuar gjobë deri në 60 euro në vendngjarje, ndërsa për gjobat më të larta, dosjet janë dërguar në gjykat. Ai që si nuk i respektojnë rregullat, ai e meriton dënimin. Jo një dënim, po i meriton dy dënime. Se jeta e njeriu të kushton më shtrejt se të gjitha. Si ti respektojsh rregullat, kur problem s'ke më pas? Pas në komunikacion. Për sa dënimi të më shtrejt, më dëni që duhet të më shtrejt. Po. Duhet me qenë më shtrejt. Pra është se po të kushton me jetë. Unë mendoj se duhet mi vozit si pas shpejtësisë to. Mirë, po në Kosovë me të vërtit vëzitin shumë shpejt, për aqë ka edhe aksidentet mdoja.
mendimi jam o kaq, duhet me vozit sa ma nga dal. Për me qenë sigur fëmija, njerëzit, të gjithë këto. Si pas ligjit për kundërvajtje, nëse kundërvajtësit të cilit i është shqiptuar gjoba e bën pagesën brenda a faktit i caktuar, kundërvajtësit do të paguin vetëm 50% të shumës i gjobës, së shqiptuar si një stimulim për kundërvajtësit që të paguen gjobat. Nga ky muaj nëse nuk paguen gjobat e para me ligjë, qytetarët nuk mund të regjistrojnë mjetet e tyre e asy pajisen me dokumentet ndryshme të lëshuara nga Ministri e Punëve të Brendshme, evidentohen pikat negative dhe nëse të hodhat nuk inkasohen lënda dërgohet tek përmbaruesit. Sjellim në vazhdim një blok të shkurtër marketingu e më pas i kthehemi informacioneve nga rajoni dhe bota. Informacionet më të reja i gjeni në çdo kohë edhe në portalin tonë rtv21.tv. I falenderoj për vëmendjen tuaj dhe miru pafshim.